Sot në të djelën e gjashtë të pashkës, besimtarët e kështë ortodoks ortodoksi referuan verberis trupore dhe shpirtërore. Shërimi të verberit nga Jezu Krishti është një veprimi cili nga tregon se verberia nuk është vepër e përëndis. Madje Jezu Krishti është a që e lufton verberin. Por e që konstatojt nga pasajji bibliki sotë është fakti se verberia shpirtërore është më shkatërimtare për njëriun sa jo trupore. Shpesher një riu dhe eqë nga verberia shpirtërorja faturon shkakun e të keqës zhdoloj gjëje tjetër vetë shkaku të vërtet. Kështu ndodhe me të verbri e historisë sësot me ku fajtor konsideroheshin prinerit e ti ose dha i vetë dhe nuk mund të shkonin më të i se kaqë. Për Jezuin shkak i kësaj veprie të lindur dhe të çdo lloj sëmundje tjetër është vetë çnjëa njerëzore, e cila duke dëmtuar marrëdhënien me Perëndin nuk mund të marrë nga Perëndia hirin e tij, i cili është dhënsi i frymëzuesi dhe mbajtës i jetës. Pikërisht kur njeriu vuan, duhet të sjell në mendje se çfarë ka bërë ai dhe gjithë paraardhësit e tij përballë Perëndisë. Në këtë mënyrë, njeriu do jetë në gjendje të kuptojë se çfarë ka humbur nga marrëdhënia jo e drejtë me Të, dhe çfarë fiton nga një marrëdhënie sinqert, qenësore dhe shpirtërore me Të. Kjo e bën njeriu të kuptojë se shndoll kur ai largon dritën dhe jeton në mes të errësirës e cila as nuk e orienton, as e bën ta aftë shikoj qartë çdo gjë që e rrethon, dhe mbi të gjitha nuk e mbush me gëzim këna e kënaqësi. Ndryshe ndoll me dritën që dhuron Perëndia, e cila e shëron, e ndriçon dhe e mbush me kënaqësi njeriu. Ndërko besimtarët e kryshterë katolikë sot kanë kremtuar të diri në shtatu pashkove, nërko që nesër presin edhe ditën e shëngjonit të parë, besimtarët katolikë vjojnë të jenë të përfshirë nga atmosfera që s'jel si në gjallja e kryshtit, pas i kjo e madhe dhe rëndësishme shënodhe në gjalljin e shpresës e zotit, i cili nuk i ka aruar njerëzit. Për kundra për mes birit të ti, krishtit, zoti ka siguruar njërzimin se për mes besimit shpëtimi është i garantuar. Për këta rësye, besimtarët janë lutur për falje duke dëshmuar pendes, ndërko që premtojnë më shumë të ashuri për njëri tjetrin. Kjo e djel pasojt nga dita e shëngjonit të pari, cili u zjoll pap në vitin 523. Kontributi i ti pavarësir se i është shumë i rëndësishëm në mbrojtjën e besimit gjatë një periudet të vështirë që kalon Evropa.